U gradesin Dezi edhe për këtë vit, dekorin festiv të festave të fund vitit në një atmosferë mjaft të bukur me qytetarë dhe fëmijë. Atmosfera e gëzueshme ndihej kudo në qytet, ku dritat shumë gjyshe reflektonin mbi liqen. Ceremonia e ndezjes së dritave u zhvillua në qendër të qytetit, ku simbolikisht nga nënkryetarja Entela Gusho dhe fëmijët u bën numërimi mbrapsht ku u bën ndezja e bredhit të Krishtlindjes. 3 vite shtashmë, po gradesi vjen i ndryshuar në ndryshimin e viteve, sa i përket dekorit, ku ndërthuren dritat e rrugëve kryesore me simbolet të qytetit liqenor, që nga mjelmat, varka e ndriçuar, peshkatarët në breg të liqenit e të tjerë. Bashkia është kujdesur që të gjitha rrugët dhe sheshet të kenë ndriçim festiv, duke bërë që atmosfera të ndihet në çdo cep të qytetit. Kënaqësia dhe atmosfera që sjellin festat e fundvitit largojnë vëmendjen e qytetarëve nga pandemia për të shpresuar për ditë më të mira.